Gjurmët e baltës dhe dëmtimi i dritares ngritën dyshimet se nga këtu, hajnat hynë brenda një shtëpije në fshatin Loshkobare të Firizajt. E nga aty dolën me shumë para e gjësande që i vodhën. I gjithë rasti dyshohet se ndodhi pas orës 18, në kohën kur binte shi dhe kur askush nga familjarët nuk ndodheshin në shtëpi. Mbi 80.000 euro është vlera që i është marrë familjes Meha nga hajdudët në Loshkobare të Firizajt, e vetëm vlera prej 60.000 euro. Dyshohet këtë qenë vetëm stoli ari dhe një diamant, derisa pjesa tjetër kanë qenë para të gatshme. Familjarët nuk kanë pranuar të flasin për rastin para kamerave, por prapa tyre kanë dhënë detaje se si ka ndodhur. Ata kanë thënë se mënyra se si ka ndodhur vjedhja është e dyshimt dhe sa jo mund tjetë bërë nga dikush që mund tjetë njërë për familjen. Si pas tyre, hajnat me të hyrë në shtëpi kanë shkuar direkt në dhomën e gjumit dhe nga aty kanë marë para e stolit e arit. Si do qoftë, krejt këto detaje ata ja kanë treguar dhe policisë e Kosovës e cila e ka cilësua rastin si vjedhje e rëndë. Ankuesi mashkull kosovar ka informuar se personat të panjohur me forcë kanë hyrë në shtëpinë e tij dhe kanë vjedhur stoli ari të paratë gatshme. Rasti është duke u hetuar nga njësi relevante. Ndërkohë edhe nga prokuroria themelore në Firizaj kanë thënë se janë duke hetuar rastin. Prokurori i shtetit ka autorizuar hetuesit policor që të ndërmerren të gjitha veprimet e nevojshme hetimore me qëllim të zbulimit dhe identifikimit të kryesit apo kryesve të veprës penale në fjalë. Rastet e vjedhjeve në Kosovë vazhdojnë të jenë të shpeshta, ku vetëm gjatë 24 orëve të fundit edhe dy të tjera janë raportuar në rajone të ndryshme të Kosovës.